Unë të paktën jam brezi i katërt nga historia e paraardhësit mi. Mi i fjallë stërgjyshi im ka qenë qytë Rëstem Vogli. Gjyshi i sen Vogli, cili di komorë dhe emrin unë, baba im Aqif Vogli dhe gjagja im Ramazan Vogli. Nga këto, gjyshi im ka pas qenë veti dyti vla, kurse baba im veti pesti vla, nga pes, dy kanë jetu, tre kanë dek tri. Shpine kemi pas në kloskaton sipër ke xhamia e madhe thonë ke Varrezat, në rrugën nacionale që shkon për Shkopi, Tiranë. Prej 50 vitesh kanë ardhur këtu poshtë në Buzallit, edhe jetojnë këtu në mes Trevërbongut dhe fabrikës pasurimit Plus. Pra një shtëpi me 4-5 mi fjalë pjestar, jo më shumë më, prej, batla prej 4 breza që i bima, 4-7-28, si histori, 7-10-10, aqë breze nuk shkon më, një shtëpi, një fis dhe një shtëpi, pra një fis vogli dhe një shtëpi vogli, pra prej, këtu ka në 60 e, jo, qishën 50-ën, në 50-ën e dhejtë anë, ka në rreth viteve të 50, kanë zbrit poshtën në Buzallit, kanë net në një kasole, si pun kolibje, kështu që me kasht kanë jetu 12 vjetë. Aty hanin, pinin, gatunin në një shpel, se u dishte se ishte me kasht misri, me bome kolibje. Po jënë disa faktorë mendimi im. Dikush thot edhe marsia e fisit, por edhe mrapshliku, nuk kam pas prioritet, nuk kam pas shtesë, për arsye se mi i fjallë, ato kanë dek dhe kanë lonë shumë pak bim, edhe nga këto bim që kanë lonë mi i fjallë trashgjimtarë, si thonë lashtë. Ne, mi i fjallë, nga 5 vlezit që ka qenë babaim, vetëm babaim që kanë jetë një shtëpi që ka ashtu, po të mos kishte qenë dhe babaim, ne si fis do ishim shu. Për i 200 vjetë është me plus minus një gjotë vogël, nuk është eksakte, po ke, mi i fjallë, ke 3 breza, nga 70 vjetë, mi i fjallë i pi 200 vjetë, vetëm një shtëpi, pra nga stërgjyshim, nga gjyshi, nga... Pa tjetër, dëshira është e madhe për t'i trashgu këta troje, se këta troje prej 200 vitesh kanë vujtë kuptin e fjallës nga zgjerimi i familjes, i shtimit të fisit, edhe sa tjetër mund me do të mundohem që ta mbajmë fjallë këtë trashgjimni. Arsyet familjare, arsyet ekonomike, masanej, por dëshira shumë e madhe për hetën gjurëmët parët, sa dhe që të parët ishin të pakët, por edhe ne shëqërë zotit i arritën kësaj dide që mos shuemi si fis. Në të gjithë linjat, ne jemi, si me thanë, jemi të futur në gone dhe jemi thjesht një fis, si kur në këshin lonë me një fjallë detyrë që ne të rrim një shpi, të rrim njërës, një dërë njërës, asë grusht asë njërët mos bomi. Pra, nuk e dita një nga natyra vetë, nga nëj taksirat i jetës e i fisit që i kemi pas, të dhe dita them vetëm, kjo është enigmë.